lajnaj me të Valbani Radio. Na kishte marrë mali, edhe pse, për hirtë së vërtetë. Faktikisht, është shudishme sepse unë nuk e flisja hapur që doja t'isha këngtare. Nuk e thoja, nuk e përnoja as vetë sime me zëtë lartë. Okej, okay, Lajda, ti do të këndosh, ti ke lindë për këtë gjë. Ama brenda vetes time nuk mendoja një të ardhme ndryshe nga ajo që po jetoj sot. Mi fal, un jetën time imagjinoja si një vajzë që udhton, që është e lirë, që pasionin e saj e ka bërë punën e saj. Ama nuk kam pas asnjëherë dyshim që kjo do ishte ardhmja ime. Nuk e dija çfarë niveli, ama që un do këndoja dhe kjo do ishte jeta ime, ishte e sigurt. Te i treti akoma. Okej, okay, këngët, si doj qofë kur është puna me El Hajdën, kanë vetëm nga një dupët. Që ecim si në Itali, e bona la prima. E. Në shkojmë, hajde. Për shëndetje të gjithve, unë jam me Lajda Dani, dhe kjo është nata ime në Life Night, këtu në Top Albania Radio. I'm sure about you.
Qërho që më rëqura! Mirë doli? Ajde, ajde, sa qefë, oso të knaqë. Frymëria ime, them të drejtën, deri sot jam munduar të mbush mendjen vetes që frymëria ime ka qenë një frymëri më se normale. Nuk ka qenë e tillë. Nuk ka qenë e tillë sepse jam rritur në një familje ndryshe. Pse them ndryshe? Sepse për shkak të punës babait tim, duhet të visnim shumë. Kemi ndruar nuk e di sa shtëpi në frymërinë time, sa qytete, Tiranë, Shkodër, qytete tjera më të vogla akoma. Edhe kjo gjë më ka ndihmuar pastaj në jetën time si Elhajda që jam sot, sepse ka bërë të adaptohem e ndryshimin shumë shpejt, ama në të njëjtën kohë më mungon pak a shumë ai stabiliteti që njeriu e merr në moshën e vogël. Kujtimet e para janë në një familje që puna e babait ishte shumë e rëndësishme, kështu që do i dedikonim absolutisht gjithë energjitë tona, do shkonin atje. Ishte një familje mjaft patriarkale, siç është një familje normale shqiptare. Pastaj un jam rritur me dy vëllezër më të mëdhenj, kështu që me të vërtet familja patriarkale në rastin tim ka qenë vendimtare, sepse femër e vajzë e vogël, vajza më e vogël e shtëpisë, me dy vëllezër më të mëdhenj, me një baba me një karakter kaq të fortë siç është babai im. Me të vërtet kjo imazhi i burrit shqiptar, i mashkullit shqiptar ishte diçka që më ngeli angulitën shumë në moshë të vogël. Akoma sot kam pak të vështirë të adaptohem me ka ndryshuar, bota emancipohet çdo ditë, kështu që e kam të vështirë të ta shikoj, por mësoj çdo ditë dhe rritem çdo ditë me diçka ndryshe nga ajo që kam parë në fëmijëri. Mami im kur ka qenë vetë në moshë të re, këndonte në Shkodër, në patjen e Pionierit, mi fjalë ka kujtime që na i tregon akoma sot, ne si shtëpi, e dim, por babai i saj ishte shumë fanatik në atë kohë, kështu që nuk e lejoj të realizonte këtë ëndër të sajën. Edhe i ka ngelur pengë, gjatë gjithë jetës, sa që me fëmijët, me familjen e saj që ka krijuar, me dy djemtë e parë, tentoj të gjente në një sopës talentin për muzikën në vëllezërit e mi dhe nuk e gjeti, sepse do e kishte shtyr, do i kishte ndihmuar shumë dhe në momentin e parë që ajo pa që unë kisha veshin e muzikës, i tha babait tim Gjo Elhaiden e kena këngëtare, kështu që do ta shtym, do ta ndihmojmë dhe insistoj shumë faktikisht, insistoj shumë të filloja studimet për piano në shkollën e muzikës. Në ato vite jetonim në Tiranë. Dhe ishin dy vitet e para të shkollës muzikës, dhe dy klaset e para në jetën timi kam bërë në Tiranë. Pastaj u ritransferuam në Shkodër, ku rivazhdova shkollën dhe studimet për muzikë. Kam qenë fëmijë shumë introvert, siç mund kuptohet akoma sot kam përshtypjen. Ja, vazhdoj të jem një vajzë shumë introverte. Por nëse e vuaja në fëmijëri, sepse e vuaja në fëmijëri, më vinte i nat që nuk kisha ajo goca që çdo njeri donte të luante me të. Mi fjalë edhe në emision, në lojra që bënim lagje me shoqet e ngushta në atë kohë, unë isha e ftuara, nuk isha misi, isha e ftuara speciale që do këndonte, do prezantonte ose ndonjë gjë, nuk isha asnjëherë vajza e që si tjerat, isha ndryshe, isha më e mbyllur. E vuaja në atë kohë, sot është si një pikë të fortë, edhe është një diçka që do doja shumë që vajzat, edhe djemët e vegjël sot ta kuptonin që nëse je introvert, do më thonë që nuk është diçka e keqë, është diçka që ti po bluan brënda vetes, diçka të madhe, edhe nëse ke fatin të kesh një talent, ose një drejtim ku ta hedhësh këtë gjë që ti bluan brenda vetes, do bësh diçka të bukur një ditë. Kështu që me të vërtetë unë shoh të jesh introvert e shoh diçka pozitive. Kjo është ajo këngë që deri diku bekoi karrierën time këtu në Shqipëri. Le të themi është ajo këngë që më rriti, më mori vajzë të vockën dhe më bëri në një elajt të madhe. Më bëri të besoja që ëndrat mund të bëhen realitet duke fituar Top Fest 9. Kjo është Sima.
zë. Dikur asësia ime ishe ti, tani si më. Nuk din nga t'ja njës të her, as nuk di të përfundoj. Do t'a kris të co pëzje që shumë baroj. Un t'a fala t'a. Që nga 2009 13 vjet. O bobo, të gjithë ne këtu. Jemi plakur. Të gjithë ne këtu. Jo, të plakur jo, na marsh. Okej. Na marsh në të ligat. Plakur jo, ama jemi 13 vjet më të rritur. Është vërtet. Dhe 13 vite të cilat e kanë ri, të më në cilat ti e ke rikënduar këtë këngën her pas herë. Gjithmonë. Absolutisht. Kjo është një këngë jotja e cila besoj është si vule jotja. Bën pjesë identitetit. Eksakt. Absolutisht, po. Çfarë i është ndryshuar kësaj këngës me kalimin e viteve? Ti do thuash... Ai që është muzikant arrin të dalloj gjëra të shtuara, gjëra të hequra nga varianti i Top Festit. Ma ti do këtë nga ata të fiksuar që do futen në YouTube të shofin atë variantë dhe të dëgjojnë dhe këtë variantë. Është vërtet. Në vite... Po, unë e kam edhe më shumë për çështën e ndjesive. Se ke parasysh, kur këndohet një këngë, është apo nuk është e jotja, ndjesit janë të artistit që e këndon, që e performon. Dhe, do me thënë, me një tjetër El Hajd shpirtrore këndohet atere, me një tjetër El Hajd shpirtrore këndohet sot në 2022.
Unë do doja shumë të rikëndoja si atëherë, me ato emocionet, me atë frikën, a thu do e kapat natën, a thu do nuk do stënoj se kisha Kledi Bahitin shumë shikonte në publik aty që është kompozitori dhe më thoshte, o, po, mos më stëno. Do doja shumë të këndoja me atë frikë, sepse i ka dhënë shumë emocion ajo frika, ajo pasiguria, ajo Elhajda e vogël i ka dhënë shumë emocion kësaj këngë. Do doja ta këndoja ashtu, por sot jam rritur, e këndoj thjesht me një tjetër lloj sigurie dhe mundohem të futem në atë botën e para 13 viteve, edhe ta jetojmë me të njëjtat emocione. Por në teknikisht kam dashur ta sjell sonte njësoj si natën e Top Festit. Kam dashur ta rikthej njësoj si atëherë, nuk doja të ndryshoja asnjë gjë, por sigurisht emocionet nuk janë të njëjtat. Janë të tjera, por janë. Më vjen shumë mirë. Ne do dëgjojmë shumë këngë nga Elhajda sot, edhe natyrisht për ju që po prisni këto gjërat e reja të albumit Zani, që ndroni aty se ka prapë. Jam rritur në teatrin Migjeni të Shkodrës, por jo si këngëtare soliste asnjëherë, nuk e dinte asnjëri shumë këndoja deri më të vërtet në adoleshencën time. Isha një pianiste shumë e mirë në shkollë. Studioja shumë, gjysma më e madhe e ditës sime ishte e dedikuar në studim në piano e tjerë tjerë, sepse e dua muzikën. Por nuk e dinte asnjëri që këndoja. Ishte diçka që e mbylla në vetvete dhe këndoja vetëm dhomën time dhe vetëm familja ime e dinte. Dhe kur shkonim në teatrin Migjeni me shkollën, me klasën e tjerë tjerë, isha gjithmonë ose në kori ose ndihmoja me çfarë do lloj gjëje për pasken, por nuk këndoja unë. Dhe shikoja shoqet e mia, shikoja këngëtarë shkodran që këndonin skenë dhe ndroja një ditë isha unë. Isha 14 vjeçë kur këndova për herë të parë në teatrin Migjeni, majmen edhe rrogën. Ishte 40.000 lek vjetra, i qova në shpi, direkt, dhe ka qënë ato momente që unë shkela në një skend mirë fill, të le të themi. Ako ma sot e kujtoj. You want to tell you love me, and so how am I ever? Në momentin që vendos të marë pjesë në audicionin e Ethet e Supreme të Simbroma, okej, okay, ngjitem në skenë, këndoj para jurist, gjithmonë teatri Migjeni. Dhe kaloj fazën e parë. Dhe aty fillon brenda me sikur ndizet ky zjarri. Më në fund mësueset e klasës sime fillojnë të marrin vesh, Elhajda këndoka, familja ime fillon të më marri seriozisht dhe thon, "Okej, okay, nuk qen ka vetëm ato vokalicat që ne dëgjojmë që mbyllet në dhomë dhe nuk del me orë tëra duke këndu, çe ka diçka mirë fill në fjalë." E pranojnë edhe tjerët, mi fjalë, këndon. Edhe në ato momente fillova vallë ta kuptoja, wow, okay, nuk është thjesht ëndër, mundem. Edhe mbaj mend erdha në Tiranë për fazën e dytë të audicioneve. Dhe ishte gjysmë finale, sepse kush do kalonte këtë fazë, do shkonte në fazën finale që ishin pastaj netët në teatrin e operas. Edhe këndoj një këngë të Whitney Houston, që është Idhulli im. I have nothing, edhe sigurisht nuk kisha përvojë, nuk dija teknikat, nuk dija si gjithçka bëronte nga këtu. Ishte gjithçka emocionale, asgjë nuk ishte e menduar më përpara, studiuar fare. Edhe mbaj mend që këndova atë këngë dridhesha në skenë. Isha më duhet të shumë emocionuar e vogël. Edhe nuk kalova. Dhe my man ishim në makinë me mamin e me babin. Kur mora vesh lajmin që nuk jam kualifikuar, kam qarë nga Tirana deri në Shkodër në makinë dhe i thoja, unë më kur nuk do dalë në skenë, unë më kur nuk do këndoj, harroj e kam baruaj mua bet, nuk kam e përvu kur me këndu ma. Edhe mami babi po, ha më se s'ka problem për ndollin, e ke parasysh, nuk është problem, mi fjalë, do bësh shëtë ke shefti, mos e ki problem. Faktikisht mami babi janë të mërkullushëm, kanë mbështet me dërtet në gjithë shka. Edhe mbaj mend nesër unë zgjova me dy sy kaq. Edhe e kisha nda mendjen se nuk do këndoja, por pastaj pas shumë pak ditësh ndodhi që në qytet, në Shkodër, erdhi stafi i Star Academy ku do bënin audicionet, edhe ishte babi që insistoi të shkoja të bëja audicionet, edhe është histori. Mora sigurinë që okay, jam këngëtare, mund të jem këngëtare. Sepse audicioni parë shkoj shumë mirë, dytja koha më mirë dhe pastaj e pash veten në skenë dhe në televizor javë pas jave, derisa u shpallafituese e këtij kompeticioni.
Thu që nuk do më përpësi, do me boloj në asi. Manë nga nervat e mija, manë nga gjelozia. Këti shka ndryshë se ti, e se zëmë përqen nuk majzi. Manë nga nervat e mija, mamana, mamana nga gjelozia. Të tu, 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 se më më more, more. E se zanë përshen nuk majzi. Manë nga nervat e mija, manë nga gjelozia. Do me boloj në asi. Manë nga nervat e mija, shumë me ty. Edhe realisht un do doja të përgëzoja për album. Un personalisht jam një fan shumë i madh i albumit. Edhe jam shumë i gëzuar që si më thën audio, edhe si video është një nga punët më të mira të muajve që kemi lënë. Faleminderit, e vlerësoj shumë këtë gjë. Jo, vërtet. Jo, un po them të vërtetën, domethënë realisht jemi ndjerë mirë duke dëgjuar edhe duke parë. Për ty, cili ka qenë, le të themi, cila ka qenë arsyeja e publikimit të këtij albumi? Po, ky album erdhi direkt në momentin pas 2 vite pandemie. Me fjalë, më mungonte kaq shumë të rikthesha në Shqipëri sepse fluturimet e anulluara kishte një rrëmuje të madhe në atë periudhë, ndodhesha në Itali, vazhdoja turnen në përbot, por sikur më përpara nuk e kam ndjerë mungesën e qenit në vendin tim, të folurit në gjuhën time dhe të kënduarit sidomos në gjuhën time. Kështu që sapo pata disa kohë të lirë, sapo e pasha gjendën time që isha më e lirë, thash, ok, është momenti i duhur. Erdha në Shqipëri, gjitha bashkëpunëtorët më të mirë, sepse i kam gjetur bashkëpunëtorët më të mirë janë Elgi Doda, Kredi Bajiti, Alban Kondi, Ajola Xoxha në video, mi fjalë kam punuar me një tim të mrekullueshëm. Prandaj ndosha dhe sot rezultati shihet. Shihet, këngët janë bërë popullore gati brenda natës. Tani prej muajsh je në Korenë e Jugut apo jo? Në Korenë e Jugut edhe në Taiwan. Okej. Edhe si është të jetosh aty? Po. Është ndryshe. Ndjehuni është vërtet shumë ndryshe nga shumë mësuar. Të merr malli për djathë të bardhë. Ë? A mo quna, mërë mali, sa të dush. S'ka, jo, nuk ka. Të mërë mali për, që për qatë mërë për bërek? Më mërë mali për bërek. Kanë ato spring rollsat, hajtë se ja gjendë disi. Po djathi i bardhësh në një... Nuk e gjej, jo, nuk është e pa mundur, me fjallë, dhe gjej diska tjetër më europiane. A ka shqiptar në Kore dhe në Taiwan? Në Kore nuk kam hasur asë një shqiptar. Në Taiwan
kam hasur shqiptar që kanë ardhur edhe të shohin shfaqin edhe akoma sot më shkuen përgozojnë dhe më kanë njohur faktikisht nga shfaqja dhe jo nga karriera ime në Shqipëri. Kjo ishte e çuditshme. Kjo është fantastike fare. Dhe çfarë ka një fjalë të bukur koreanëçe me të cilën ne përshëndesim Pajën në këtë moment? Oh dio. Atëherë koreanë. Jo, nuk isha ajo. Falim, falim. Do ju them faleminderit në gjuhën koreane. O të them ty? Pa. Të them kamsamida. Okay. E morë. Ke ishe faleminderit. Kamsamida, që ta dish. Kam dhe unë. E po ja. Okej. Vazhdojmë, faleminderit shumë. Po të qeni fort. Atëre, tani do bëjmë këngën. Pas kësaj fitore, më vjen kontrata me një ndër televizionet më prestigjioze në Shqipëri, ku duhet të filloja dhe të punoja si bek vokaliste, ama isha në treg, kërkohesha, fillova ta shkoja veten time, karrierën time si diçka ekzistente, si këngëtare. Dhe nga ky moment, prap vazhdojnë kërkesat për të marrë pjesë në festivale jashtë Shqipërie, dhe ishte këtu momenti i parë kur unë fillova dhe preka jashtë tokës shqiptare për të kënduar, dhe direkt në eksperiencën e parë dola fituese në festivalin Sunshine Scale në Maltëzi, dola fituese të rinjve. Pas kësaj eksperiencë kam filluar dhe kam shtuar kurrikulumin tim. Nuk e di sa çmimet e para më janë shtuar nga periudha e Star Akademis deri në periudhën e Top Festit, me 10-10 çmime të para, dhe mbaj mend me makinë me babin, udhtonim nga një qytet i Ballkanit dhe i Evropës në një qytet tjetër. Kishte durim babi, nuk e kishte problem fare, me 16 orë në ditë në makinë në timon, sepse normalisht unë nuk nisja makinën, niste makinën, shkonim nga një qytet në tjetrin, i lodhur, i raskapitur, të dytë, nesër më merja pjesë në festival, fitoja, hajde për një festival tjetër. Me të vërtet, këtu më është krijuar gjithë vetbesimi. Këtu kam filluar të mendoja edhe më gjatë, edhe më gjërë në botën e muzikës. Tu filluar të ndroja, po si kur të prek një vënd më të malë se sa Shqipëria, një vënd më të malë se Malizia po Balkani. Por ishte pas gjithë të eksperiencave dhe çmimeve, kthehem në Shqipëri dhe ishte nata finale e Top Festit. Fiton çmimin e parë, Elhaida Dani! Dhe nata finale të pesit ka qënë e gjëre që ka silë me këmë tokë, kam thëmë me vërtet, wow, gjithë shka është reale. Jam fituesi ato pesit, së më besoj, mi fjalë njerëzit më shkundin, nëse ka video nga jo natë, kam e siguri, sepse më vdes fare për atë video në ku unë jam, nuk e besoj. Dhe ka komente në internet që unë si kuptoj akoma sot dhe them, si mund të njerëzit që ishte e programuar, e dia, unë isha 18 vjeqe, se kisha ide fare që apo ndodhë të rrethmeja, adhuroja Argentina Ramosaj, që për mendimin tim ishe një ndër kryesore që du të merta atë vit, dhe unë isha e fundit e shkollës që kishte ardhë, mi fjallë hajde të marrin pjesë, edhe isha në shok total. Është ai reagimi im kur kam fituar të fesin është me të vërtet 100% real, nuk e prisja dhe kanë kaluar ditë deri kur e mora vesh gjithë shka ishte e vërtet. Nuk është për vetën time në mohabet, nuk është për vetën time me fjalë, po as me vepra, faktikisht vuaj të tregoj me vepra, kush jam. E vetëm mënyrë që unë është për vetën time është në skenë, e vetëm mënyrë që unë kam arritur të tregoj kush jam është duke kënduar, dhe nuk e di ason deri në momentin që hypa në skenë dhe po më vlerësonin për këtë gjë. Gjeta identitetin tim në atë skenë. Gjeta identitetin tim në momentin kur njerëzit e vlerësonin atë që isha, duke më dhënë një çmim, një yuri në çfarë do lloj cepi të botës, më thoshte Elhaida ti ekziston, ke parasysh, je këtu, ekziston dhe ne e vlerësojmë që ti je këtu dhe që ti ekziston. Dhe është e vështirë sepse shumë njerëz kalojnë gjithë jetën pa e ditur duke ekzistuar, ama pa e ditur që janë me të vërtetë në këtë tokë, mi fjalë që japin i diçka njeriu. Dhe unë e mora vesh këtë gjën kur të tjerët ma thanë, sepse nuk isha një karakter aq të fortë, ta dija vetë. Ishte viti 2015, ndodhesha në Vjenë dhe përfaqësoja Shqipërinë në Eurovision Song Contest. Kjo është kënga I'm Alive, e cila më emocionoi, më friksoi, më dha shumë emocione të mëdha, por sot dua ta këndoj veç për qejf, ta shijoj unë bashkë me ju. I'm Alive.
I was too afraid right from the start to even let you welcome in my heart. You cut it deep and left it bleeding hard. Will I ever heal these painful scars? I just can't help it. I'm out of breath, I'm trying to find the words to say. Time passed by, now it's brown daylight. I know you will come with the speed of light. You might have everything, all that I need. You shut down my dreams, but I'm not going crazy. You're living within me, that's why I'm alive. I am alive, but you are my life. You are my sun. I am alive, but you are my life. Ay, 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 ay. Your name is Brendan, crystal clear. Ti ke qenë ndonjëherë pa në Vjenë? Në Vjenë. A ishte bash. Nuk do dua të përfshi në një debat eurovizionesk. Jo, okay, kuptoj, jam dakord. Mirë po, do më duhet ta bëj këtë pyetje. Ah, më thënë do dua po dua. Kur thon italianët do vere di krona ka, sepse certo. Çi mankerebbe, e tani, ti ke qenë Eurovision? Po. Okej. Edhe në kohën tënde ka patur, jo sa tani, naturisht, sepse atëhere Instagrami, Facebooku ishin më pak të përfshirë në... Ishin akoma më pak aktive. Diskutimin plural të atyre të zëshmëve dhe të bazëshmëve. Një po, ajo që dua të them është që ka patur diskutime dhe atëhere, dhe nuk e di sa i ke ndjekur diskutimet e tanishme me rastin e Ronelës në Eurovision. Okej, jo shumë. Debati, okej, ka një debat shumë të madhë mes atyre të cilët mendojnë se kënga jone e Eurovisionit duhet jetë tekst dhe, ku di unë, dinjita, dhe ata që mendojnë që kënga Eurovisionit duhet jetë si që janë, le themi, treqeri ku i këngëve në Eurovision që janë qef, ku di unë, performance, jo ndo një peshe caktuar në tekst apo në... duhet të thëmë vokal. Po, jenë të kërë. Të thëmë të vërë drejtë. Për ty, si artiste dhe si njëri që e ke hequr këtë eksperiencë dhe si njëri që e ke jetuar Eurovisionin nga afër, si do duhet të jetë
përfaqësuesja jone e ardhshme e Eurovisionit? Atëherë, unë mendoj se i kushojmë shumë vëmendje, shumë energji, shumë nerva, stres, madje deri dikush edhe njerëz të irrituar ndonjëherë nga Shqipëria për këtë temë. Unë mendoj që po shpenzojmë shumë energji për diçka që do të jetë shumë më thjeshtë, është muzikë. Muzika duhet të jetë e ndjerë, mbaroj. Kjo duhet të jetë gjëja. Këngët që shkon në Eurovision ose kudo, në çfarë do të festivali, duhet të jetë një këngë e ndjerë, sepse nëse ulemi, studiojmë masa, tekstin, veshjen, cilin këngëtar, është shumë e menduar dhe kalojmë në falso. Kalojmë diçka shumë të organizuar dhe shumë të përgatitur, dhe kur diçka është e përgatitur nuk përcjell emocione. Kështu që për mendimin tim thjesht le ta ndjej muzikën, le të çojmë dikë, le të çojmë, le të shkojë dikush që e do këngën e vet dhe do të këndojë. Dhe kjo është gjëja kryesore. Wow, kjo është arsye sepse Elhajda nuk ftohet në asnjë panel dallaverësh televizive, sepse ta mbyll emisionin për 5 minuta, nuk ka më me çfarë ta mbajnë ata pastaj. Po kjo është shumë e rëndësishme. Le ta shohim muzikën për muzikë dhe jo si shkencë. Më pëlqen shumë. Nuk e di çfarë vlere kanë çmimet, sepse sot i shikoj ato kupa. Babi imi ruan me shumë fanatizëm, normalisht është gjithma punës vetë, se po të mos kishe shumë për babin, kush do i kishte marrë ato kupa? Asi njeri, vetë nuk do kisha shkuar në gjitha ato kompeticione. Më kam shetur shumë. Por duke i parë ato kupa të rështuar në dhomën time, nuk më jep asgjë, janë, është diçka thjesht fizike që është aty. E vetë me gjë që më prek sot, është kur takoj njerëz edhe e vlerësojnë atë që jam, kur më thonë, o zoti mall, kam emocione kur gjoj ty duke kënduar, o zoti mall, mbaj mend këtë vend kur isha edhe më ke ndryshuar jetën, sepse ndodh, o zoti mall, kam dërguar mjera mesaje në Instagram, sepse me të vërtet një moment vështirë jetësime, duke dëgjuar këngën tënde, e kam kaluar. Muzika është kaq e rëndësishme. Ne shqiptarët e kemi pak atë dashurinë me shtetin italian, apo jo? Është pak Amerika jonë, le të themi. Edhe kam adhuruar gjithmonë televizionin italian, artin italian, muzikën, gjithçka që ofronte. Mi fjalë, unë mbaj mend veten time, si shumë shqiptar tjerë që kthehesha nga shkolla dhe shikoja kanalet italiane duke parë kartonat për fëmijë dhe kështu mësuam edhe italishtën faktikisht në shtëpi. Shikoja talent show në televizor kur isha vogël italiane dhe thoja u bobo nëse një ditë të ndolli të marr pjesë, nuk e di çfarë ndolli, ama dua thjesht ta provoj, ke parasysh? Edhe e provova. Shkova në Amici, sapo u hapën vizat për ne shqiptarët, direkt, çdo kursin të babait, iku në biletat e avionit për mua dhe vllajin që më përcolli dhe erdhi me mua deri atje. Audicione kishte qindra, nëse them mira, fëmijë të rinj që merrin pjesë, dhe unë isha fare pa vend aty. Nuk flisja italisht akoma, nuk përkisja në atë vend. Ama provova, mora pjesë, këndova, mbaj mend kisha maestro Vesikën përpara, më dha mikrofonin. Edhe ishte një audicion i tmerrshëm, nëse sinqerisht tani që kujtohem ishte një audicion i tmerrshëm, sepse na dha një listë me 10 këngë, edhe than zgjidhni ato që njihni, nëse s'jeni asnjë këngë, fare, më fjalë merr biletën e avionit dhe riktheu në Shqipëri. Një jashtë qyr një këngë të Gjorgjas, Di Sole d'Azzurro, edhe filloi ta këndoja dhe na nxjerrin 5 vajza që e kishin zgjedhur të njëjtën këngë dhe jep mikrofonin të parës. Dhe fillon ajo këndon. Voglio na to cuore. Dhe i e gjon Vesikjo, maestro Vesikjo para meje, që thonte, okej, nuk bën, tjetra. Dhe ti do të merje këngën aty ku e la ajo tjetra. Tjetra, dhe ma e mua mikrofonin dhe unë ngellë, o po po. Dhe filloj ndje këngën, këndoj, edhe emocionohem shumë dhe më thot, okej, ndalojmë gjithë shka, rifillo. Mi fjalë, ma dha shansin e dytë, nuk ma dha shansin e dytë, ama në shansin e dytë unë e prisha fare, u emocionova akoma më tepër, nuk e dija ngatrova fjalët apo çfarë ngatrova, nuk këndova në rregull, edhe nuk e mora audicionin. Kështu që u kthyem në shtëpi, bëm një xhiro në Rom, shumë e bukur Roma, hera parë që e shikoja, por kjo ishte eksperjenca ime e parë në Itali.
por nuk kundala me kat sepse kisha ndarë mendjen se do ta provoja Italin seriozisht. Sapo në një ndër festivalet që mora pjesë, ndodhesha në Rumani. Takova disa producent italian, më dëgjuan në skenë dhe ndruam kontaktet. Pas disa javësh më kontaktojnë dhe më thonë Elajda do të bëhet për herë të parë The Voice në Itali. Je interesuar të marrësh pjesë? Po unë s'kam dokumenta, po unë nuk e di gjuhën mirë, po unë nuk mos u merr asnjë problem, thjesht eja edhe bëjmë audicionin e parë. Çfarë do ndodhi pas asaj gjëje, do merremi nga i momente e tutje. Nisem për në Romë, sërish bëj audicionet. Isha shumë konfidente. Një ndër këngët që mendova në audicionin e parë, jo në Blind Audition, në audicionin e parë, ishte Mama Knows Best. Morë telefonatën pas disa ditësh pas audicionit dhe më thanë Elajda je pjesë e The Voice of Italy. Sa erfi për të këti, më këthen fëmi. Je vazimi im, ultimi im, bilet pak thim. E shumë hanë në këtë nat, qdo her më këthen të ka i brak. E më mërmali të thëras, thëras. Zanin, zanin me të ni, zanin, zanin. Më mungon që të ti im. E shumë hanë në këtë nat, shohem më këthen të ka i brak. E më mërmali të thëras, thëras. Zanin, zanin me të ni, zanin, zanin me të ni. Ja kujtime të një jetë shumë më këthejnë të e këti. Zanin, zanin me të ni. Pastaj transferohem në Milano, disa muaj, me gjithë konkurentet e tjerë. Isha ajo vajza që hante vetëm, nuk dilte asnjëherë me asnjëri, nuk fliste me asnjëri, sepse kishte pak shikime të çuditshme kundrejt meje, ndoshta edhe sepse si karakter nuk isha ajo që futej dhe fliste etj. Mbyllesha shumë në vetvete. Por nuk e kisha as pak problem sepse qëllimi im ishte të këndoja, që të ente, të dilje në skenë dhe të i vërtetoja vetës, se gjë njeriu e familjes sime që kishe sakrifikuar gjitha të vite deri aty, që po ja vente çdo gjë që po bëja. Të njëjtët persona që më ftuan të merra pjesë në Voice, ishin të njëjtët persona që më thanë duhet zgjetësh Ricardon, dhe unë thash, po kush është Ricardo? Sepse nuk e kisha parasysh kush ishte Ricardo. Dhe ata më thonë, po është ai që ka bërë, që ka fituar San Remon? Bo. Po është ai që ka bërë këtë? Bo. Po është ai që ka shkuar në Notre Dame de Paris musicalin?
nuk e kam idenë, mi fjalë, e pranoj sot me shumë për ullje që nuk e kisha idenë. Kur thamë, po shaj që ka nduar Margaritën, okej, okay. Ishte vetë me këngë Ricardo shumë një, ja? Më mbushën mendjen, thanë, si karakter, kam përshtypjen do gjendeni shumë mirë me njëri tjetrin, është dikush që i këndon dashurisë, që i këndon vuajtjes, që i këndon emocionit fort, edhe ty si karakter do të gjendet shumë. Dhe unë thash, ok, nëse do sillet Ricardo, do zgjedh Ricardon. Ama në momentin që unë isha në skenë, kisha kaq shumë emocione dhe kur të katërt sillen dhe unë e gjoj kriken tsh, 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 katër herë. Në ato momente mbaj mend që ula në gjunjë edhe isha tipit, o, po, që po ndodhe, me zi po kujtoja fjallet, dhe ke parasysh e thashe, oke, okay, ja dola. Filluan lajkat, filluan lajket e jurizu ke dash marë një herë, njëri, herë tjetër, ma se unë uragano, po je një forcë dhe la natura, Rafaela Carra, që sot nuk jeton më. Bajmon gjithë të fjalë, edhe them, nuk do marrë asnjëherë Ricardon, këto ma dhurojnë, këto do më bëjnë të fitoj vojësin, e ke parasysh, ndërsa ai nuk po më bën lajka, ke parasysh, në fund fare, rikthehem vetë vete dhe them, do shkoj me Ricardon, dhe aty zgjell Ricardo Koçanten, dhe ka qënë zgjidhja më mirë që kam bërë, sepse në javët në vazhdim faktikisht është parë që është këthyrë në tutorin tim, akoma sot, kanë kaluar 10 vite. Është një ndër ato personat që më qëndron më afër, që ishte prezent para disa muajsh në Tiranë kur unë bëra prezantimin e albumit tim, dhe është prezent në jetën time gjithmonë. Është me vërtet një ndër njohjet më të rëndësishme të jetës time. Gjatë periudhës Voice-it nuk më shkonte ndonjëherë mendja që mund ta fitoja Voice-in, ama nuk më shkonte asnjëherë as mendja që nuk mund ta fitoja Voice-in. Jetoja vetëm me këtë event, më fal, nuk kishte asnjë lloj tjetër mendimi që kalonte në kokën time. Merte malli për familje, miq në Shqipëri, pa tjetër, ishte e vështirë gjithë kjo sakrifica, ama nuk mendoja që kishte diçka më të rëndësishme në jetën time që mund bëja përveç kësaj gjëje. Doja të këndoja dhe doja të këndoja aty dhe të demonstroja çdo njeriu që ja vlej atë isha aty. Ka patur momente që e vuaja faktin që publiku italian nuk donte që të ishe një shqiptare ose një person i çfarë do lloj shteti, por jo italian, që merrte pjesë dhe kalonte fazat një pas një të këti eventi italian, sepse në fund fundi quhet The Voice of Italy. Bëja gabim, sepse në fillim e bëja shumë këtë gabim, hyja online pas çdo puntate dhe shikoja komentet. Gjoja më keqe që mund bëja, sepse aty shkoja me vërtet grop, me në moral, sa do që kisha fituar dhe kaloja në puntate tjetër, duke lexuar komentet që thonin, po çfarë do kjo shqiptarja këtu, po çfarë, mirë, këndon mirë, nuk është e keqe, po çfarë do këtu, nuk është italiane. Dhe kjo gjë më bënte të thoja, po ndoshta nuk e meritoj të jem këtu, ndoshta me të vërtet po marr vendin dikujt tjetër. Radion desë të arroz.
se një ditë më të kon. Bëj si ku nuk të kujtohem. Mos më pyet se si jam. Se filloj edhe lëndohem. A ty ndalon, firma ndalon, është nga jon. Se më ku po ngrin, era po fërsi. Mosh 22 vjeqe, pas fitore së Voice-it, turnes në Itali me trupën e The Voice, me albumin tim të parë që doli në Itali e tjerë e tjerë, vendosa të rikthehem në teatr, rikthehem në Shqipëri dhe të bëja diçka që e kam patur ëndër gjithmonë, të merra pjesë në festivalin e RTS-s. Dhe nëse do isha me fat të përfaqësoja Shqipërinë, vendin tim pra në Eurovision. Rikthehem, marr pjesë në festivalin e RTS-s, dal fituese. Në momentin që unë dal fituese, deri në momentin që marr pjesë në Eurovision dhe mbaron kjo eksperiencë, në ato pak muaj jeta ime ka ndryshuar totalisht. Një përgjegjësi kaq të madhe mbi shpatulla ndonjëherë jetën time se kisha ndjerë, sepse deri në ato momente përfaqësoja veten time në kompeticione. Sot e gjej veten time El Hajda që përfaqëson një shtet të tërë. Wow, shumë përgjegjësi e madhe, shumë përgjegjësi e madhe për një vajzë 22 vjeçare që në fund fundit doja thjesht këndoja, të merja pjesë për ta shiju, për ta përfaqësuar vendin tim sa më mirë, vërtet, ama në të vërtetë qëllimi kryesor ishte të këndoja para një skene kaq të madhe, para një publiku kaq të madh. Ishte e vështirë sepse nuk pati vetëm komente pozitive, pati komente edhe negative. Dhe më kishe qelluar edhe më përpara, më kishe rastisur në Itali të hasja dhe komente raciste, ishte e vështirë, po i anashkaloja, i kaloja, ndërsa në këtë rast, diçka ndryshoi tek unë, edhe faktikisht ishte Eurovisioni që më bërit, thoja, okej, që në momentin që ti mban mend vetën si vajzë madhe, e mban mend vetën duke konkuruar, vetëm kompeticione, vetëm duke provuar që ja vlen, që ja vlen, deri në momentin që thash, okej, mjaft, ja vlen, e more vesh, kujt do mi të regu ma që je zonja. Dhe në të momente vendosa që të bëja një shkputje nga muzika moderne. Dhe mora një vit për veten time, një vit që më ndryshoj jetën, dhe mora një drejtim tjetër në karrierë. Kisha nevojt punoja mbi veten time, edhe si person në ratë parë, edhe mora pak kohë. Në këto momente më vjen telefonata e Ricardo Cocciantes që më thotë do bëjmë audicionet e Notre Dame de Paris në Francë, në Paris. Të pata thënë që në The Voice që mendoj që do ishe një Esmeralda perfekte, ama Elajda duhet punosh shumë në fizikun tëndë, duhet punosh në frëngjishten, duhet të mësosh nga fillimi, duhet të mësosh Notre Dame në rradhë parë, duhet të ulesh, të mësosh si vepër, të gjosh, të adhurosh, sepse nëse je brënda
s'ke ku shkon, doja dhuros si vepër, me të vërtet. Edhe, e di që je duke u marrë me muzikën tënde, por nëse do të dëshiroje, ne të presim në pas disa muajsh në Paris për audicionet. Dhe thash, hej, erdhi në momentin e duhur, unë doja të bëja një ndryshim total radikal në jetën time, edhe këndryshim ishte fiks ajo që më duaj. Filova punën për audicionet e Notre Dame të Paris. Filova palestrën, dhe atëherë nuk isha bërë një ditë sërbitje në jetën time, harroj, fjale vetë një sërbitje që unë njëja, dhe atëherë ishte pianoja. Mi fjale vetë mja gjë që unë bëja si ushtrim ishte t'i bia pianos. Dhe më beson nuk të ndimon për fizikon, nuk t'i esh pianiste. Kështu që filova kurse baleti, që të të themë, zoti malë, një drame vërtet, nuk isha shumë elegante. E mora shumë seriosisht këndryshimin e fizikut tim. Doja ta fitoja këtë rol. Sepse sa do që unë njëja Ricardo në juri, e dje që nuk do më vinte roli në një pjatë argjënt i ofruar, në avës një mënyrë. Ama në këtë vit ndryshova shumë. Filova të lexoja më shumë, sepse kisha më shumë kohë, filova të zbuloja veten time, si jam si njeri, jo si këngëtare, sepse si këngëtare morëm vesh, di me këndu, bravo. Por si njeri, kush është Elajda? Dhe është një rrugë shumë e gjatë kjo, sepse akoma sot punoj shumë dhe çdo njeri duhet ta bëj për të njohur vetveten. Dhe në momentin që muajt kaluan, erdhi momenti i audicionit, shkoj në Paris, edhe marrë pjesë në audicionit, Ricardo nuk më njohu, nuk u njohu, isha një tjetër njeri. Isha rritur, nuk isha më ajo Elajda Voskël, bullafiqe, më e mbyllur. Kisha punuar me të vërtetë shumë. Edhe bërë audicionet edhe më lajmëruan që do fillonim turnen direkt pas disa javësh. Dhe u transferova në Paris. Sa jemi da, sa jemi da. Sa jemi pu, sa jemi shar. E unë e di se është e shkruar. Në dorën tënde fatin ti me kam lexuar. Jam betu, jam betu. Unë për ty sa të jetë.
transferohem në Paris për Notre Dame de Paris, nuk e dija çfarë ishte. Bota e teatrit pas ka shën diçka fare ndryshe nga ajo e jetës së këngëtares soliste, muzikës moderne. Nuk e dija që duke dalë sken për të interpretuar dikë tjetër, duke ishte qënë kaq e lodhshme, kaq e vështirë. Ndodhesha në Paris duke folur sërish nga fillimi një gjuhë të re. Sërish duke krijuar shoqëri të reja, në ambiente të reja. Prandaj tash në fillim që fakti që me familjen kemi ndryuar shumë qytete, shtëpi etj etj, ambiente ndryshme më kanë ndihmuar sepse në të ardhmen më ka bërë të jem ai person që nuk ka frikë nga gjërat e reja. Nuk kam frikë ndryshoj qytet, kontinent, jam me zonja ta përballoj. Dhe kjo gjë më ka ndihmuar faktikisht edhe në këtë rast. Në Paris ndodhem sërish në një ambient të ri. Më pëlqen të fakti që jetoja në mes Parisit vetëm, shkoja mëngjes me metro në prova dhe këndoja në patin e kongresave në Paris rolin e Esmeraldës, por nuk ishte njësoj si kur t'isha këngëtare soliste, sepse gjithë vëmendja dhe gjithë urime dhe gjithë duartrukitjet nuk janë vetëm për mua në këtë rast, janë për gjithë stafin, janë për gjithë trupën e teatrit. Bëri të zhvilloj një tjetër lloj Elhajde brenda meje, jo egoiste. Një Elhaji që e ndan suksesin edhe me kolegët e vet dhe e sheh që suksesi mund të jetë edhe diçka, sidomos mund të jetë diçka e punuar në një grup me shumë dashuri. A ndjen mungesën e rënjeve apo tash në skenë është shtëpia jote? Kudo që të jetë skenë diështë. Është një pyetje që nuk kam arritur akoma t'ia përgjigjem as vetë. Vazhdoj ta studioj. A është skena shtëpia ime dhe nëse është, a është diçka pozitive? Nuk do jem skenë gjatë gjithë jetës. Duhet gjej një vend timin, një rrënjë, një vend që i ka rrënjët për mua dhe që më bën ndihem në shtëpi. Ku është ky vend i për mua? Është diçka në cilën po punoj vërtet shumë. Sepse nuk dua të jem ai person që i dedikon 1100% energji vetëm muzikës, sepse është vërtet unë jam artiste, po në radh parë jam një njeri dhe dua të kem rrënjët e mia. E vuaj faktin që jam në një cep të botës dhe pasaj në tjetrin çdo 3 muaj. Më rrit shumë si person, ama në një moment caktuar kam nevojë të kthehem në shtëpinë time, e cila është në Itali për momentin, dhe të mbyll derën dhe të rri vetëm me Elhajden, sepse është e lodhshme, është me të vërtet është një jetë e lodhshme, por që më jep shumë satisfaksion nga ana artistike. Për momentin do vazhdoj të jetë kështu akoma dhe pak, derisa të vendos të ndaloj dhe të bëj muzikën time. Dhe të rikthejme ajo Elhajda egoiste që bën muzikë soliste dhe moderne. Ndo shë në Shqipëri, nuk e di. Shohaj. Në fillimet e kësa jetë artistike, mendoja që sakrifica më e madhe ishte ajo që nuk takoja familjen. Sot, e pranoj që sakrifica më e madhe është ajo që unë s'kam kohë të dedikoj jetësime private. Kjo është sakrifica më e madhe. E shoh që ky stil jetese, udhëtimet për turnet që nuk mbarojnë kurrë nga një kontinent në tjetrin, më kanë marrë shumë kohë për t'i dedikuar një jetese time private, një historie time private. Dhe kjo është diçka që ndonjëherë jam penduar, ama nuk ka ndodhur kurrë që të them i vlejti më shumë se sa muzika. Kështu që ndosha kam bërë zgjedhjen e duhur deri më sot. Por është vërtet që është e vështirë për mua në këtë pikë është e vështirë, është diçka që i them vetes po sakrifikon. Se zemën po më merë pak nga pak, si aj ma li e mba për merak. Në buste mija, jam i shkëndia, për të ndrejqoj sigurim e fat.
kabala gabe Dila kabala kabala bela Dila kabala gabe Dila kabala kabala bela Dila kabala gabe Dila kabala gabe Usemos bazur porria Ti nuk trokite sigur hainia Hainia Vole pesare te mia Un boja joja sigur se tia E tia Artistit është e vetëmuar. Është e vetëmuar, po sepse arrin në një pik, pak të më flasë për vetën time, arrin në një pik që ti i ke mësuar të gjithë të shohin perfekt nga jashtë. Të shohin duke buzëqeshur, të shohin në form, të shohin gjithkohës pozitive, gjithkohës gati për qënë Elajda ekranit. Dhe Ndo njëherë mund ndodhi që harron t'i esh vetvetja, t'i esh reale, edhe me familjen tënde, edhe me miqët e tuaj e tu më të afërt. Ndo njëherë, si kur vendosat imazhin fake dhe i thua, po, është diçka shumë mirë, po knaqem, ja, shiko, jam këtu, e shë, ama në fund fundit, më mbyllesh një dhomë hoteli, në fund të shfaqes, dhe je vetëm, edhe mira njerës, publikës që t'kanë duar trukitur në çdo cep të botës, Si janë aty me ty në ato momente? Një vetëm. Dhe, nuk është e letë, nuk është e letë. Së shpare letë. Oh. Më kishtë marrë mali të këndoja në Shqipë. Më kishtë marrë mali, kishtë vite që s'këndoja në gjuhën time, që s'krejoja diçka në gjuhën time. Edhe... Covid-i soli fix këtë heshjen në muzikë, në gjithçka, edhe në aktivitete, për fatë keqë. Kështë që më dha të... Atë pak kohë që thoja, çfarë kam nevojë, çfarë kam nevojë, çfarë kam nevojë, okej. Okay. Shqip. Hajde shkojmë në Shqipëri, edhe absolutisht mendja më erdhën direkt tre emrat, Elgjit Doda, Kledi Bajiti, Alban Kondi, që pastaj nuk ishin thjesht bashkëpunëtorë, u bën si një familje për mua. U bën si një familje e dytë këtu në Shqipëri, sepse kemi kaluar momente të mrekullueshme në studio. Ne shkonim në studio çdo ditë, nuk e di sa ka zgjatur ky proces. Shkonim në studio çdo ditë nga ora 12 e mbrapa. Dhe nga ora 12 e mbrapa ishte hap celularin, hap kompjuterin, regjistro dhe improvizo, ide, gjona, hanim, pinim, rrinim aty, ne të katër, vetëm ne të katër gjatë gjithë ditës. Java parë ishte kështu, improvizim. Java dytë ishte, okay, marrim çdo gjë që kemi improvisuar, gjojmë nuk e di sa minuta regjistrim që kërkonim melodi e improvizime të javës kaluar,
Morëm ato 5 elemente që na pëlqyen më tepër nga gjithë kompozimi javës së parë dhe aty filluam punën në tekst, në orkestrim. Çunat kanë punuar me një dedikim të jashtëzakonshëm, për kufizimin e lumturisë. Për mua është të kem familjen time të lumtur dhe të realizuar. Ka qenë gjithmonë. Ti shoh që janë realizuar, ti shoh që unë e kam bërë gjithçka që ka qenë e mundur në dorën time, që ata të jenë të lumtur dhe të jenë të realizuar. Oh, është shumë emocionuese kjo gjë kur e flas. Nëse, ajo është e më rëndësishme për mua, që mami, babi, vëllezërit dhe familjet e tyre sigurisht, por sidomos mami, babi të jenë okay, të jenë të lumtur, të jenë të realizuar, të jenë të qetë. Gjithçka tjetër vjen e shkon. Vjeçare do i thoja, Gjo, do jetë e vështirë, nuk do jetë e letë, mi fjalë. Gjithë kjo dëshira që ke për të këndu, okay, është bukur kur je në skenë, ato 3 minuta që zgjat një këngë dhe ti harron botën jashtë, dhe harron botën jashtë, o Zoti harron botën jashtë. Ama pas atyre 3 minutave do të jetë e vështirë, do kesh probleme nga më të ndryshmet. Do gjindesh me njerëzit nga më të ndryshmit, do provosh vetën tënde herë pas herë, do lodhesh. Do duash stabilitet, nuk do e kesh.
Do duash pushime nuk do e kesh, do duash familje nuk do e kesh. Do duash shumë gjëra, nuk do e kesh, ama gjithçka do t'ja vlej, sepse për ato 3 minuta ja vlen gjithçka, me të vërtetë. E them sinqerisht këtë gjë. Por bëhe fort. Këtë do i thoja. Qëndroj. Ti je serioz, diç? Jo, fare. Po shumë serioz.